Përshëndetje, unë jam Athina Lolo dhe mirë se vini në Vera me Athinan. Sot jemi në mjedis të ri, jemi në qëndrën kod, në qëndrën përhapje dhe dialog, pikërish këtu në Kryeministri. Dhe Vera nuk ka kuptim pa praninë e artit, ndaj dhe ne jemi këtu sot në ekspozitën e piktorit të mirë njohur, Zotit Adrian Çene. Përshëndetje, mirë se u gjeta. Atëre, ne teksa po ecnim këtu mbetëm të mahnitur nga të gjitha veprat tuaja, nga pikturat tuaja. Ju vetë si ndjeni kur shikoni të gjitha punën tuaja së bashku këtu në kod? Po, normal që ndjehem mirë sepse më dha mundësia për t'i pa herë të gjitha kështu të ekspozuara, domethënë, nga që në studio nuk t'jepet mundësia ose është rasti për t'i parë në hapësirë, domethënë është më e rëmuishme në studio. Kurse kur i shikon kështu të varur dhe të kuruar në mënyrë korrekte, atëherë ti fillon edhe bën edhe analizat e ecuristate, do të thonë shikon se ku je, çka ke për të bërë, ose ku është defekti ose ku është e mira. Killing time, pse killing time? Por killing time është vënë nga kuratori, nga profesor Vladimir Mirtezaj, do të thonë si ide i ka ardhur me sa kuptova nga shkrimi, do të thonë kritiki profesorit që nuk kam lidhje me çfarë ndodh rreth e qartë me modën ose me kohën aktuale, kam atë kohën time si thua, nuk është se ndikohem nga moda ose nga gjëra të tjera, domethënë. Sa kohë u dashur të realizoni këto punime dhe kur janë realizuar? Punime të rreth 5 viteve të fundit. Janë të teknikave dhe të mediumeve të ndryshme, akrilik, vaj, akvarel, e tjerë. Ne gjithashtu mahnitëm dhe nga përdorimi i ngjyrave, nga ngjyrat që ju keni përdorur, sepse sigurisht që pikturat me ngjyrat të bukura të përcjellin edhe një lloj tjetër ndjesie. Juve çfarë keni dashur të përcjellni me punimet tuaja? Për mua është një punë e vazhdueshme, domethënë në jetën time. Nuk është se dua të sjell diçka të veçantë për një mesazh për konkret për publiku. Mesazhi i artit është më abstrakt, është estetik. Është ashtu siç e keni menduar, ashtu siç jeni ndier në atë moment, atë gjë keni shfaqur. Po patjetër, krimtaria vjen nga çmimet e përditshmërisë, e kupton. Gjithashtu dritare ju ka treguar, ju ka promovuar, juve punën tuaja, Rudina Xhunga gjithashtu, ne krenohemi me veprat tuaja. Është vërtet që dritare më ka mbështetur shumë në krimtarinë time dhe kjo ishte një nga arsyet që do doja të intervistohesh nga dritare, domethënë, për të ruajtur miqtë e vjetër, kupton? Kështu që pandemia si u ka gjetur? Si ishte kjo periudhë në krimtarinë tuaj? Po, ne artistët ose jena më tepër që krijojmë në për studio, nuk është se na shqetëson shumë se ç'bëhet, domethënë, në rreth e qartë. Bilesa ajo ishte izolimi total i vendit, mbase ju la më tepër kohë për të punuar. Për të punuar, pra, për të reflektuar. Kushtet mi plotëson edhe shtëpia që jam, se kam me oborë kështu, nuk e ndjeva shumë atë. Biles. E gjeni frymëzimin shumë mirë. Na gjë se kush nga që kishim një rati, as edhe krijoja gjithë ditën, apo. Pra për ju ka të letur për mirë kjo periudhë? Në ditët e tjera ka qenë, hutohesh më shumë problemet tjera, kështu që e le punën për shumë arsye tjera, kurse aty ishe i fiksuar vetëm ke shtëpia, ke arti ose ke studio. Për ju cila është piktura më e preferuar? Tash piktura më e preferuar nuk është se ka, kështu, e kupton, po gjithmonë artisti është në krijim, domethënë dhe në kërkim. Sigurisht që ato që janë më të reja, aty ti duken sikur janë më të mirat, e kupton? Ose ndodh edhe kundërta, mund t'i duken. Domethënë, mbase jeni pak më tepër kritik për punën që keni bërë më parë? Mos ka lidhje me kritikën ajo. Nuk mund të thuash për shkak që një punë pëlqen, e kupton? Është një cikël i tërë që ti zhvillon, edhe gjithsesi zhvillon tregon që ty të pëlqen ose do të arrish aty. Atëherë, duke qenë se jemi dhe në sezonin e verës së plazhit, ne na tërhoqi vëmendjen kjo piktura këtu pas. Kjo është bërë në një moment në kohën e pandemisë, në shtëpi, në obor. Sepse ka qenë në një të periudhë, kohë vere ka qenë dhe atëherë, kështu që
kisha mundësinë që të eksperimentoja më shumë, punoja më qet. Mirë, teksa ne ecim, shohim edhe pikturat me radh një nga një. Na tregoni pak më tepër për planet tuaja të ardhshme. Kur do të ketë sërish ekspozit, ku, në çfarë vendi, këtu jashtë vendit, cilat janë planet tuaja? Planet e mia të ardhshme është gjithmonë që të punoj e para. Nuk është se i kam konkrete që bëj skem, e kupton? E ato dalin gjatë kohës. Por, pra në fokus, në perspektivë nuk është se keni ku ta shfaqni veprën tuaj, ekspozita e ardhshme, është rëndësishme është që ju të krijoni. Kam kriju kontakte në perëndim, e kupton? Por për artistin nuk është e rëndësishme se ku të gjej vend për tu ekspozuar. Mm-hmm. Rëndësishme është të realizoj atë që ka për qëllim. Pastaj pjesa tjetër është sekondare, siç duhet të jetë e vërteta, e kupton? Ju sa vite keni që merreni me këtë profesion? Po unë kam që në fëmijësit, të është me këta, atëri dikur kanë qenë këto palatet e pionerit, pasaj me rallë liceu, akademia... Pra që i vogël vizatonet? Pa tjetër po. Në 92 nga marru akademia dhe që për jasaj momenti nuk jam da krimtarisë, do më të një bjerët 29 vite krimtari. Si është në punën e një piktori? Sepse ne për shumë në profesionet të tjera, kur jemi të lodhur, të mërzitur, kemi në base strese nga gjërat të tjera, nga puna, nga familia, në base nuk jemi të qetë për të punuar. Po në jetën e një piktori, çfarë ndodh? Po gjitha... A ka një periudh pushimi që thoni për shumë nuk mund të punoj dot? Momente pushimi ka, kupton se piktori duhet edhe të reflektoj mbi atë që bën, kupton një lloj meditimi do ta ketë gjithsesi, por këto gjendje emocionale si të këqija, si të mira, në të dyja rastet krijohet. Pra ndikojnë edhe këto për mirë. Patjetër po. Por qetësia mund të bësh një pauzë shkurtër për shkakun që nuk punon, nuk për efekt pozitiv për të parë se ku je, ndalon një herë, kupton? Zoti Çene, unë ju falenderoj që na pritët sot dhe ju uroj suksese të mëtejshme në punë. Faleminderit dhe ju, si dritare. Pjesën e dytë të këtij emisioni, jemi në një tjetër ambient të qendrës kohë dhe kam këtu pranë meje drejtoreshën e Agjencisë për Dialog dhe Bashkëqeverisje, Eridana Çano. Përshëndetje, mirë se u gjetëm. Mirë se na erdhët. Për ekspozitën në kohë. Shumë faleminderit. Sa kohë ka që ka nisur kjo ekspozitë? Ka nisur para 2 ditësh. E kemi bërë hapje në datën 13 dhe do të jetë me ne dhe për vizitorët deri në 31 gusht, deri në fund të verës praktikisht. Uh-huh. A ka nisur të vinë vizitorët e parë? Ka nisur dhe kemi pasur goxha vizitorë, jo vetëm vendas, po edhe të huaj. Megjithëse kanë qenë ditë shumë të vaposura me plot zakurshi dhe temperatura të larta, interesi nuk ka munguar. Gjithsesi, domethënë kanë gjetur mundësinë për të ardhur këtu. Po, kemi vizita paradite dhe pasdite kur kodi është i hapur. Këtë do doja që të pyesja, nga kush mund të vizitohet edhe kur mund ta vizitojmë ekspozitën, në cilat orare, me çfarë leje duhet të vim këtu? Vizitohet nga të gjitha moshat, dhe bebat në karrocë kanë mundësinë të hyjnë, nëse nuk fillojnë të qajnë shumë, po isha ka. Mund ta vizitojnë të gjitha moshat, oraret për ta vizituar janë 9:30 me 2 paradita dhe 15:30 me 20:30 pasdite, pra kemi lënë mundësinë e pasdites, të shtunave nga hëna deri të premten. Dhe të shtunën kemi mundësinë e pasdites nga ora 5:30 deri në 8:30. Ekspozita është vizituar masivisht, uroj dhe shpresoj që megjithëse janë ditë të ngrohta vere dhe një pjesë mund të jenë në plazh apo në pushime, të vinë dhe ta vizitojnë kur do kthehen. Ju gjithashtu keni përzgjedhur një nga piktorët më të mirë shqiptar, por dhe një nga kuratorët të më kritik. Si e bëni përzgjedhjen e punëve që ekspozoni këtu? Atëherë, kjo është detyra e kuratorit, i cili në këtë rast është një personazh i jashtëzakonshëm i artit shqiptar, Vladimir Murtezaj. Ne jemi shumë të lumtur që artisti e përzgjodhi si kuratorin e tij,
punët përzidhe nga kuratori, me gjitha të duhet të them që në rastin e Ladit, e profesor Ladit, por edhe në rastin e kuratorëve të tjerë që kemi pasur, kanë qënë gjithmonë shumë bashkëpunues duke na pyetur dhe duke përshtatur punët me hapsirën, pasi hapsira është, ka një veçori, është një hapsirë ku vërtet ka ekspozita, por është dhe hapsirë ku punohet gjatë ditës. Stafi, administrata e kodit funksionon. Gjithashtu kemi dhe një ekspozit tjetër e cila është krah më krah paralelisht me ekspozitën e Adrian Çenës. Është kuratori numri një, me gjitha të sem, në bashkëpunim me të dhe me artistin, ne gjithsesi zgjedhim më të mirën dhe ofrojmë publikut më të mirën në këtë hapësirë që është krejt e veçantë. Çfarë aktivitetesh të tjera keni pasur në kod këtë vit? Kemi pasur disa aktivitete, jo vetëm aktivitete të cilat targetojnë grup moshat e vogla, pasi bëjmë edukimin e artit me fëmijët e shkollave të kopshteve dhe të shkollave fillore, duke ju treguar për tematika të artit, artist të huaj dhe shqiptar, por edhe duke ju dhënë një mundësi për të parë ekspozitat në kod. Kemi pasur dy webinar shumë interesant për të rinjt. Njëra ka qënë për gjuhën Shqipe, i kemi bërë me katedrat e Shqipes në përbot. Kemi pasur dhe webinarin të rinjt dhe periferia, që ka pasur në kuadër pjesën e se si të rinjt. Rinia nuk jeton vetëm në krye qytet, rinia jeton në qytetet të cilat janë po aq të rëndësishme dhe që sjellin sigurisht një ide të rinore nëpërmjet diskutimeve, debateve që ne kemi mbajtur në kod. Kemi organizuar disa koncerte në lulishtën e kryeministrisë, duke shfrytzuar hapësirën e gjelbër që kemi atje. E më pas do të theksoja që kemi bërë disa ekspozita, ka qënë ekspozita e madhe e Salishia, të madhe Salishiaku që ka hapur si parin e ekspozitave në kod për 2021. Kemi pasur më pas Roberta Lia Dragot, një personaj shumë interesant edhe shumë kritik, ka ardhur me artin e tij, i cili është art avantgard, po dhe një art i angazhuar. Më pas kemi këtë mini break të vogël me ekspozitën e dizajnit të ri italian, i cili bashkëshoqëron këtë ekspozitë të rëndësishme të Adrian Çenës në kod. Por nuk janë të vetmet, nuk përmbyllet këtu viti. Këto dy ekspozita janë për sezonin e verës. Janë hiti veror. Ndërkohë kod është vendi më i lakmuar për të promovuar dhe ju keni bërë një punë të shkëlqyer duke përzgjedhur të duhurën. A është e vështirë? Ka shumë kërkesa? Si i përzgjidhni? Shumë faleminderit për komplimentin. Ne jemi munduar së bashku unë dhe stafi që punojnë, janë shumë të angazhuar dhe punojnë me shumë përkushtim. Jemi munduar që të sjellim ekspozita përfaqësuese, gjithashtu dhe aktivitete përfaqësuese që e përfaqësojnë, dua të them, hapësira më specifike dhe më veçantë që ekziston në Tiranë. Është e vështirë sepse kërkesat janë të shumta, si nga artistë shqiptarë që jetojnë brenda vendit ashtu dhe nga ata që jetojnë jashtë vendit. Gjithashtu jemi gjithmonë në kërkim dhe kemi ftesa apo kërkesa që o bëjmë ne dhe artistëve të huaj kontemporan të momentit, të cilët duam t'i sjellim dhe t'i njohë publiku shqiptar. E vështirë është për të përzgjedhur, por ne bëjmë një program në bazë program vjetor, në bazë edhe të një sektori i cili kujdeset për artin në kod. I marrim këto kërkesa dhe në bazë të edhe disponibilitetit që kanë artistët, bëjmë planin vjetor. Dua të cek që viti 2021 për kodin është një vit i rëndësishëm, sepse ka dashur t'i japi zë artit shqiptar brenda dhe jashtë Shqipërisë, për shkak se pandemia e pamundësoi, le të themi, hapjen e ekspozitave në përmasa të mëdha apo gjerësisht për të vizituar nga publiku, çdo gjë ishte virtuale. Kështu që 2021 ne kemi targetuar, fokusuar tek artistët shqiptarë. Por viti 2021 në kod mbyllet me një befasi shumë të madhe, dhe të kemi diçka
ndryshe që vjen për publikun shqiptar. Nuk do të ta zbuloja këtu, por besoj do jemi prapë këtu për ta parë në nëntorin e këtij viti. Okej. Kush ju pëlqen më tepër ose kush ju merr më tepër vëmendje, nëse mund të themi, puna me artin apo platforma e bashkëqeverisjes? Kjo është një pyetje shumë interesante. Atëherë, fakti që Agjencia për Dialog dhe Bashkëqeverisje ka dy drejtori, po aq të rëndësishme, pra nuk peshon njëra më shumë se sa tjetra. Unë jam shumë e lumtur që jam totalisht e angazhuar për të zgjidhur së bashku me grupin e koordinatorëve të platformës bashkëqeverisjes në mënyrën maksimale të gjitha problematika që qytetarët shqiptar kanë me administratën. Por duke i sjellë këto problematika edhe pak në kod, sepse duam që dialogu social apo aktivitetet që ne krijojmë edhe organizojmë në kod kanë në qendër qytetarin për të parë se si ai vjen dhe se si ai përshtatet me me politikat e qeverisë, por jo vetëm se si ai mund dhe arrin të kritikojë politikat e qeverisë, e kështu bashkëqeverisja na ndihmon në kod për të pasur një performancë sa më të mirë në të dyja drejtorit. Unë kurdo kam një ditë e lodhshme me bashkëqeverisjen, e gjej oazën tim të qetësisë që shkoti. Këtu në ekspozitë. Unë ju falenderoj që na pritët sot dhe ju uroj suksese të mëtejshme në punën tuaj. Faleminderit. Ju falenderoj për ftesën dhe shpresoj që t'ju kemi në kohë sërish në ekspozitat e tjera. Jemi në pjesën e tretë të këtij emisioni, jemi ende në kod dhe kam kënaqësinë të prezantoj kuratorin e kësaj ekspozite, Zotin Vladimir Myrtezaj. Përshëndetje, mirë se u gjej. Përshëndetje. Së pari, dua t'ju uroj për këtë ekspozitë. Ju falenderoj. Si nisi kjo shkuat ju tek Zoti Çeni, erdhi ai tek ju, si ka funksionuar? Në fakt, kishte kohë që në këto lundrimet në rrjetet sociale që bëj unë, ky lloj autori më ndalonte gjithmonë sa herë më dilte përpara, domethënë. Një kohë relativisht e gjatë. Sa herë e kaloja kështu për këto në mënyrë spontane edhe ma bënte taksi, më thonë, më ndalonte. Jo më ndalonte, dhe edhe unë them që në momentin që ti ndalon përpara një gjëje, domethënë tregon që unë vetë identifikohem në një farë mënyre kulturalisht, si më thonë. E pëlqej, si më thonë, edhe, po, ishte interesant se si, se nga i herë kur dalin shuru për këto rrjetet sociale edhe fotografia manipulohet, ndoshta pak ose duke dija realisht si ishte, si më thonë, formati i pikturës me atë që apozon, ku diun, në media, në kështë në kështë në rrallë. Edhe pëlqej moment që vazhdimisht e kisha si në për kokë, si në për pastaj një ditë më propozon Eridana, kjo me kodit edhe më thotë që a je gati thotë bësh të kurosh një ekspozitë një autori thotë me piktura. Kush është i tash plan? I thash po. E mora përsipër. Edhe e mora përsipër dhe bëra me qef. Pastaj është ajo pjesa e kimisë, e flirtit mes njëri tjetrit e bashkëtesës mes kuratorit dhe subjektet që i gjen, ose që afrohet, ose... Edhe këshu filloj kjo histori dhe pësaj ndë filloj atë ndërtoj si profil. Sa ko u është dashur të akuroni këtë ekspozit? Po, kemi rrëth gati dy muaj gjusë që meremi me këtë subjekt. Tash, si filloj, që ishte këshu si... jo me njohje personale, si me thonë. Por, me një ngacmim të dy anshëm, pas edhe edhe ai kishte më shumë emocion të pjesë më ndonte që nuk do ta përzgjidhja, si më thonë, nuk do ta mbuloja si. Do të ishte gjë, ishte një tërheqje dy anshme, si më thonë, filluam të por edhe për shumë shkaqe të tjera, pastaj sepse territori i pikturës është atë dheu i parë jon, si më thonë, pavarësisht se kemi ndryruar në kohë gjëra, modele, qëndrime, kështu që
Ky rikthimi im që kthehem nga një herë në të sheshpushimet që kanë të bëjnë me mediumin e pikturës, më bën mirë edhe kështu si se më sjell kështu te nostalgjitë e para, te projektet e mia të para, te udhëtimet e para, po udhëtimet e mia të para si artist, si prekësit e lajës, si bashkëvuajtës me këtë djalë që kërcenë. Si është të kurosh një ekspozitë, të kurosh veprat e një piktori? Po duhet dish ta rrethosh e para. E dyta të vendosësh në kohë. E treta të kesh një mesazh brenda një ekspozite për të ndërtuar për publikun, sepse nuk e bëjmë për njëri tjetrin, e bëjmë për një publik më të gjerë. E katërta, në qëllimet e një kuratori, për shembull, ka shumë gjëra që e shtyjnë për të ndërtuar akte kuratoriale mbi artistët. Kështu që edhe unë jam evaziv, siç janë ta evaziv në kuptimin e zgjedhjes, e kupton? Do të thonë jam lumdroj derisa të ndaloj dhe të identifikohem, sepse nuk jam recetë që mi vendosë mbi tjetrin, por bashkëtojnë këto dy enë, si më thonë. Veçanërisht në këtë ekspozitë, çfarë mesazhi keni dashur të përcjellni ose çfarë mesazhi përcjellin të gjitha veprat e zotit Çenë? E para është një mesazh që desha të sjellun, është rivitalizimi i pikturës Cavalettit në farë mënyrë, sepse po ta marrim kështu në zhvillime në njëllën e historisë artit, ato kanë konvergohen, si më thonë, ka shumë përparësi arti i emergjencave dhe pastaj janë këto artet që quhen artistë që vinë pak kështu që marrin shkas nga tradita, marrin shkas nga harta, nga gjeografia e shpërndarjes materjes, të shumë materjeve të artit. Dhe këtu është dhe interesi, pastaj fillon dhe bëhet, dhe fillon mendon, fillon strukturon, fillon, ku diun, bashketon me atë personin, fillon të bashketon kuptimin e esencave. Dhe pastaj vini, konkludojmë, ndalim. Mesazhi është që ka një konflikt kulturor mes asaj pjesës asaj që e quajmë arti bashkohor dhe modelit tjetër që themi që vjen nga tradita, si vetëm që buron nga tradita. Por ka një pikë konverguese gjithmonë mes këtyre dy, që duken sikur janë kështu dy energji që nuk bashkohen dot, se di pse jam në mesin e ekuilibrit të kësaj ndarje nganjëherë. Qoftë ndoshta për arsye nostalgjie, po qoftë nganjëherë edhe për arsye karakteriale të mia, e kupton, sepse e vuaj atë pjesën që më pëlqen të rri me pakicat, më shumë sa ato që janë qëndër, si thonë, ato që marrin, që kanë pushtetin ose që... Edhe kjo është një arsye. Po kjo s'është një arsye, po themi, shumë bindëse për të, sepse emergjencat që sot janë, sepse vinë, konvergojnë, jo vetëm në një teritor të mbyllur e të lokalizuar, po janë më gjërë. Por edhe për diversitet në të shfaqurit. Në një farë mënyrë, unë kam një natyrë anarkiste, kështu si më thonë, e përthyje i situatën, si më thonë, duhet të sjedhë në ashtë provokim një moment, një gjë që duket sikur është jetuar një herë, një kohë për para. Ta, ky jam unë. Mbi këto platforma ndërtojmë. Nuk mendoj se bëj shkencë me visi artist, më thonë, nuk mbi vendose mbi atë subjektin që përpiqem që mos ta... As mos ta tejkaloj, do të dalë shumë për mi, më kupton që them, por edhe t'i jap një kështu një shenjë lirie me ato që unë rrethoj. Se kjo ka nevoj për fjalë, dhe shirë, ka nevoj që t'i inkurajohet, ka nevoj që të i rritur është, po të marri besim, si më thonë, e ka atë besim, se aji e ka brënda, e ka burimore, e ka... Ka piktura interesante, është piktor shumë interesant, sepse është burimor. Edhe është piktor që ka shumë karakter, kështu si nuk është kështu nga këta, nuk është akademik, po të themi, që ndërtohet platformat e tij krijuese nuk i ka akademike, i ka shumë mbi bazën e instiktit, shumë bazik. Të gjitha këto ngasjet më riformulojnë, dal nga dal më çojnë drejt një profili për ta ndërtuar e për ta hedhur në publik, si vetëm për ta vënë në qendër, si vetëm për të dhënë pak për një moment një frymarrje të mund të shpushim për të ushqyer me pikturë, no? Pse jo? Gjithashtu përveç pikturave, këtu shfaqet edhe një dokumentar, të cilin vizitorët kanë mundësi ta ndjekin. Na tregoni pak më tepër për këtë.
Kjo është një bashkëpunim fakt mes meje dhe vajzës që i ka, se ai vajza është një artiste në një profili tjetër. Sa po ka marruar atë Universitetin e Arteve, edhe i thash përpiqemi të ndërtojmë profil, që thonë merë, se bashkëpunojmë mes nesh, mes dramës, mes në fakultet. I thash, po ma ndërto, i thash, të jetë karakter, të jetë ashtu si që bruto, dhe? Mos përpiq, mos u përpjek që të ndërtojmë kështu një gjë që sështë. Do të ta gjejmë aty ku është, aty ku merë ato reflekset e para, aty i themun të inshkrimi kuratorial, them, arti mbin aty ku nuk mundet. Dhe këtu është e bukura kësaj pune, në një periferi rënuese, po them, gjen ndërtohet një kolorist ose një, është bukur kështu si. Edhe bashkë një grup të rinj, janë grup të rinj, studentë janë ata që kanë bërë dokumentarin, dhe pastaj kam një tekst parahyrës në dokumentar, cilën e flasun, cilën tregoj gjithë kohën këtë mënyrë se si gjej vendodhjen e artistit. Dhe gjatë kësaj kohe, për shembull, ishte aq keq që ndjeva nga i pejzazhi që më rrethonte ose situata urbane kaotike, sa që unë kam i zakon që vendos ACDC, kur së kësja mirë me humor, dhe në moment merë dhe titulli, Killing Time, thash, vritë e kohën, se më thënë, ku jam, fund botës, vritë e kohën, pasaj, kjo të këfjallësh fillon vepron, kënë ndërgjegja ati që vjen konsumon veprën në një mënyrë tjetër, e kalon të pjesën që prijetimit që kam unë në krasim me personajën, dhe bëhet tjetër gjë. Edhe ndanë edhe këto dy epokat kulturalisht që them unë, edhe aty spjegoj gjatë, përsta i filloj e bëjë, e studioj e bëjë, e ndërtoj e këtë në të qarë. Ka disa modele kuratorsh, ka modele që bashkjetojnë me subjektin, ka modele që e përjashtojnë subjektin, dhe më thonë ka natyra radikale që përshëmë nuk do në të atakoj fare dhe e merë në analizë, sepse një farë punë e kuratori është oponensë, është, si ta themon, është kritika mbi... Në këtë rast është e i takimi që tash për para, ka qështë e kimie, qështë e... Dhe më thonë është pak e domestikuar, si më thonë, si ta them, ziza, spjegoj. Ja, kjo është. Zoti Murtisaj, ju falenderoj që na pritët sot dhe ju uroj punë të mbarë. Faleminderit ju. Kemi mbritur dhe në fund të këtij emisioni, faleminderit që ju shëndruat me ne, bashkë mirëpafshim.